Dielli i kësaj të dielle ka rikthyer vizitorët në plazhin e Durrësit. Të shumtë kanë qenë ata që kanë zgjedhur të shijojnë natyrën, duke shëtitur, duke kryer aktivitet fizik, apo duke shijuar një kafe në lokale të shumë përgjatë vijës bregdetare. Shëtitje në plazh? Po, po, shëtitje. Si duket koha? Koha është shkëlqyer. Jeni për aktivitet fizik? Fiks për aktivitet fizik. Unë punëtor ndërtimi jam, ama futbollin kam qenë shumë. Po, e ushtre, ushtre, ushtre. Po, zemina, po, dobet pak të vijë. Duke qenë banor këtu, përsa i përket pasojave nga tërmeti, ka më të tilla apo ka. Është normalizuar? Ka, ka, ka më, ka. Pra ka gjurmë të tërmeti? Ka shumë, shumë, jo gjurmë, po ka shumë. Përgatitjet për sezonin e ri turistik ka nisur nga subjekte tregtare, ndërsa në të gjithë lagje nr. 13, dallohen ende dëmet e tërmetit të 26 nëntorit 2019. Sipas vetë banorve, numri ndërtesave ku nuk ka filluar riparimi apo rikonstruksioni është i lartë. Ka plot pasoja për tërmetin. Durrësi ka bërë vetëm ato institucionet, shkollat që janë këto çerdhet, ndërsa banesat e mëdha marrim akoma bonus. Ne shtyjmë bonus si vjet prap. Presim. Po, ri përsëritje të letrave, dokumentave. Kështu në kërkuan, i bëm prap ato. Tash i presim. Si duket ky sezon? Si mendoni që do të jetë? Po do të jetë i mirë, them. Moj ky sezon, sezoni dita është e bukur, e mrekullueshme. Sezoni është i bukur. Po çfarë do bëjmë këtyre qenëve që kemi në parlament ne? Këta na murim qafën. Na lan fukarëim më dimë që janë ngritur çmimet 2000 lek nafti më. Nafta 2000 lek. Buka u rrit, nafta u rrit. Rrogat ku janë rritur? Ndërkaq, Bashkia e Durrësit ka përcaktuar si afat përfundimtar për rikonstruksionin e objekteve të dëmtuar nga fatkeqësia natyrore 26 nëntorit 2019, pranverën e këtij viti. Megjithatë, duket se edhe ky sezon turistik do të jetë i shoqëruar me gjurmë të fatkeqësisë natyrore të dy viteve më parë.